mirë tani nga ato traumat që pësuam të pak në të kalonim qik atë traum që kishim të kalonim, lodhëm aktivitet me fëmit, me kalamat, me ato mundësi që patëm. O mundu me festuam në shtëpitin, bashkarisht pasaj. Nga ora 12 dolën fëmija një përia një gjiro këte, në shesh, si kurse e kam pasur tradit për gjithmonë. I uroj gjithve gëzuar një vitë mbar inshallah dhe mos pafshi me fatkeqësira të sajsona e tyre këtë. Si gjithmonë, anë jemi në shtëpi, kemi mënyrë tradicionale. Qofshin më të gëzuar, më të lumtur, t'ja kalojnë sa më mirë 2020, se 2019 na hoqi shumë madhe. Shumë. Shumë më pëlqen. Po. Ja nuk i pas në zor gjumin. Po super. Gëzuar vitin e ri edhe na shkosh sa më mbar ky vit. Si e kalove vitin e ri mbrëm? Mirë. U kënaqe? Po. I pefish e gëzjarët? Po. Të ka lënë gjithë shqiptarët gëzuar, në përshpite të tyre, ku të duan, si të jetë më mirë për ta. Inshallah i gjenë këtë vit ma i gëzushëm edhe ma optimist. Mas situatë si ka lënë. Who was for the New Year, yesterday on 12 at night? In Tirana. We've been in Tirana, yeah. Was beautiful? Yeah, super nice. Yeah, nice place, Tirana. What you would say for Albanian people for this New Year? Like, I know it's peace and love for everybody. Friendly people, no Albanian, and I don't know, yes, peace and love. Peace and love for everybody. Thank you. Very nice Thank people very here much. In Albania. Shpi, me njerëzit e mi. Me njerëzit e gruas, me njerëzit e mi. Gjithë shumë mirë. Çao Rimi do jemi në Shqipërinë. Çao Rimi. Një vit sa më i mbar, inshallah. Shëndet, vizita. Një vit i më i marrë dhe gjithë kenë shtëpia, se mes i ratë tërmetit, gjithë kenë shtëpia, t'jenë mirë familjet e tyre. Një vit i më i viti 2020 mos më mirë. Shpresojmë që gjithë shka shkoj mirë, i uroj gëzuar, t'jenë mirë me gjithë familjet e tyre. Jemi nga Tetova. Jemi nga Tetova? Pa. Nga Kosova për ta festuar këtë në Durrës? Ishim parat në Tiranë, pastaj u kthejmë në Durrës në Golem. Po shfrytëzoj rastin që uroj vitin e ri gjithë shqiptarëve, gjithandaj ka gjenden, dhe nga Maqedonia, Shqipëria, Kosova, diaspora, uroj një vit të mbarë dhe të suksesshëm, me shumë fat, dashuri dhe shëndet mbi të gjitha. E kalon në shtëpi, për qejf. Qo vit i mbarë për të gjithë? E u kënaqëm, na erdhën familjet nga Greqia, u kënaqëm. Kënaqësi e madhe. Qoftë vit i mbar. Gjithë të mirat e botës, të kenë fat. Të kenë fat në jetë, gjithë të mirat e botës të kenë shqiptarët. Mbarësi. Mbarësi dhe gëzuar dhe ju. Gëzuar për të gjithë. Qoftë vit i mbar. Qoftë vit i mbar.